Umre. Kjo po besoj që kjo është dosh me qenë pyetje shtese deputetit, po deputeti me gjitha të po e shrydzon në mënyrën e vetë që shpashka pas ka vendosë sot në tema të lira ku po donë me hyrë dhe ku po donë me dojë. Edhe kjo let logaritat si përgjigje shtesë pra e imja, me gjithë se nuk bët as një pyetje shtesë në lidhje me pyetjen originale. Madje nuk e bët as pyetjen originale që keni pas me bo, po e shrydzut për me folë për temat të tjera. E tashti, për temat që po ingretni këtu ad hoc për kompani specifike, unë nuk mund t'ju përgjigjem. Mirë po është interesant deputet Shola, qysh ju për gjatë këti mandati, pyetjet matë shpeshta dhe brengat matë mdoj keni pas, kush e ka fitu një tender dikun, edhe kush e ka fitu na keni informu këto e ko marru në vesh prej juve, ose kujt ju ka dhonë licenca dhe me qfar procedure. Deputet Shola, interesimet e mija dhe puna ime ditore është pak ma ndryshe, unë nuk i di për besë të sene. Ka njëherë, zakonisht i marrë vesh prej teje cila kompani private po fiton, cila s'po fiton, edhe kush po licencohet edhe kush s'po licencohet. Asta i përket kompanive publike, mund t'i bëni pyetjet të regull ta, kur të vendosni me i bo, edhe i marrë informatat e ju përgjigjem.